Në takimin e radhës elektoral në Bërzhit, kreu i Kuvendit Ilir Meta u tha banorëve të zonës se Lëvizja Socialiste për Integrim është parti me këmbë në tokë e që problemet më etike të qytetarëve janë në fokusin e saj. Unë besoj se këtu bën një dallim të fortë Lësia, është një forcë politike me këmbë në tokë dhe që kujdeset për problemet më etike të qytetarëve shqiptar dhe natyrisht është parti e rinisë. Dhe si partia e rinisë, Lëvizja Socialiste për Integrim ka një plan konkret për arsimin e të rinjve dhe krijimin e vendeve të reja pune, deklaroi sekretari i përgjithshëm i LSI-s, Endri Brejmllari. Ne kemi një plan konkret, nëse ne e orientojmë arsimin drejt vendeve të punës që kanë tregu, ne jo vetëm kemi ulur numrin e papunësive të rinjve, por do zhvillojmë dhe ekonominë e vendit. Ne do të investojmë maksimalisht në arsimin profesional, të marrë një raport 50% në 50% në raport me arsimin e përgjithshëm. Ky vend ka nevojë për 33-a që sigurojnë vende pune të sigurta, sepse LSI është forcë e parë fal angazhimit maksimal të këtyre 33-ave. LSI është forcë e parë fal besimit plot që kanë shqiptarët te serioziteti që LSI ka si forcë politike. Fal angazhimit të rinjve, LSI do të jetë forcë e parë në zgjedhjet e 25 qershorit, theksoi Brejmllari. LSI është forcë e parë